Po, meqë jemi për vit të ri këtu, unë po jua them këtë se bashkë jemi s'na dëgjon njeri, hekur në tunelin e Llogarasë nuk ka. Aty është përdorur bar, është përdorur bar i thatë. A keni parasysh atë barin që përdoret në jug për ato tendat që të hije dhe ngaqë u desh vjedhur shumë, aty u përdor bar. U bë në vend të hekurit u vu bar i thatë. Edhe me edhe madje madje ka dhe një krim tjetër aty që është bërë që është marrë shumë zhavorr. Nuk po e gjej tash këtë, se ku e kam, po është marrë dhe shumë zhavorr, edhe bar zhavorr rërë dhe u bë një strukturë që ata turqit, se turqit këtë punë kanë, janë të poshtër shumë, pretendojnë që është më i fortë se hekuri. Po këtë do ta do ta studioni ju, patjetër edhe do ta nxirrni, jam i sigurt që edhe kjo do dali. Pa merak. Po në ndërkohë, derisa të dalin këto, tuneli i Llogarasë është aty dhe e edhe është aty, është shëndosh e mirë dhe e përdorin të gjithë dhe të gjithë dhe dhe lehtësohen të gjithë.